Donaj dëgjojm këto. Po. Cikletet që kishim, që duhet i bënim patjetër ca pyetje kështu njëri tjetrit. Tani mund të flasim për romancën lirshëm. Se tani është romanca? Për Romeon dhe Heidin. Ah, okay, për Romeon dhe Heidin. Tani do flasim për anën romantike të Romeos brenda shtëpisë së Big Brother. Ti vetë e di. Ti vetë e di që Romeo është kaq romantik. Nuk do t'i thoj romantik. Romeo thjesht përveç se është njëri emocional, i merë për zemër situatat që i ndodhin, jo vetëm të dashur së vetë, po dhe të njerëzve që ka gjanë, unë mendoj se Romeo bën për njëri unë që do. Kështu që e justifikon çdo gjë që bën për atë vajzën, ai ndihet i lumtur dhe s'ka pse mos jetë romantik, në mënyrën e vetë, sepse çdo njeri është i veçantë në mënyrën se si i shpreh ndjenjën. Ty të pëlqen romanca e tyre kur është nga ekrani, të pëlqejnë të dy bashkë? Po normal që po, pse jo, Romeo është i lumtur, unë shikoj të lumtur, në gjithë ato tensione dhe debate që janë në shpinë momentin që ai është me Edin, është i lumtur dhe kaq më mjafton mua si vllai i tij që të jam okay me këtë gjë. U thon, kështu që Donald, bëri gjiro të madhe, thuaj pora. dhe intervistën të Fan Clubi në lidhje me Romeon, edhe bërë edhe një shaka atje, po u kam pyr kafe me babajnë e Heidit, dhe të gjithë ishën kështu, ua, seriosisht, ke folur, keni pyr kafe, jeni takuar me familjen e Heidit, pas të e tregove që është shaka. Por pas gjithë situatave që ka ndodhur, fakti që Lela dhe Kaci takuan Heidit, ka patur në një komunikim të themi me familjen e Heidit? Po, ka pasur një komunikim dhe kjo... E pit kafen? Jo, kafen jo, sepse ata në Itali dhe presim që ata të dalin nga ajo eksperiencë, Romeo dhe Heidi. Por, kam fol me mamin e Heidi në telefon, edhe kemi shkëmbyrë dhe disa mesajë dhe lidu dhe me situata që ndodhin brënda shtëpis, dhe pa tjetë që kemi fol në telefon, po. Kemi fol në telefon, fisin vazhdimisht? Po, do më dhënë, nuk është se shkruaj në mëngjes, mirë mëngjes, ishdo mëngjes, po flasim atër kur duhet folur, për një situatë rënduar, për një situatë si kleshme, flasim, do më dhënë, flasim, ola, flasim, flasim. Mund flasësh për shumë? Ta marë Danie, live? Po. Mamin e Edit? Mamin ose babin këtë duash, me afton që ne të kuptojmë që realisht ju keni komunikimi, ju do nëtë veqajnë. Me babin e Edit s'kam fol kur, me babin e Edit s'kam fol kur, me mamin e Edit po, dhe është një zonjë e vërtet. Ta marrë ta një live nga... Po, po e more pa tjetër, ka përshëndesi njerë. Oke, vetëm do t'i themi që, oke, zonja Laila, po. Nesja i fisi. Alo, Donaldi. Alo, mirë broma, Laila, sija. Mirëmbrëma, si e kalove? Po të marrë nga emisioni Borës. Mirëmbrëma! Qëri on top? Edhe të mora... Mirëmbrëma, dhe nga krushit nga Italia. Ose Lisa Shiri, me ne. Kuptojmë në të dyja gjuhët. Po, jo, thjesht ishte një pyetje nga Bora, prezantuesja e emisionit, që çfarë... Nga prezantuesja, okej. Po, që çfarë marrëdhënie kishin bashkë, dhe unë bëj shpjegoj situatën, që ndonjëherë flasim telefon për situata që ndodhin brenda dhe çdo gjë është okej. Domethënë, kjo ishte situata. Në fakt, mua vetë do desha bëja këtë pyetje, sepse unë e dija përgjigjen, po duhet ta bëja këtë pyetje. Të përshëndes shumë, të përshëndes shumë, faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Të përshëndesim, të përshëndesim shumë. Mirupafshim, çao, çao, mirupafshim. Ja e bëm edhe këtë punë. Unë itali jam, nëse e besonit juve? O, Donat... E besonit për para? O, jo... Por, kur je për Itali ti? Të dielën, jo, unë shkoj e vikshu që mund... Do të njësja dy bidona vaj u liri, të që shanë dojë. Edhe atë rakine të të tri. Rakine kacu. Po, rakine kacu. Pra mendimi ke edhe për faktin që përmëndë është her pas herë nga personajët aty. O, mi që përmëndë, o i lirë, po më përmëndë i dhe me i natë, ola, sikur... Sikur i ka në grëmë bugër. Në vëndin tëndë, unë dhe me i lirë një amirë, imaginome tjerë, su që... Nuk e kuptoj, më përmëndi me mlef, duan gjatë kohës të shfrytëzosh çdo gjë në avantazhin e lojës, por
mendoj se ndonjëherë duhet parë dhe ana njerëzore, jo vetëm loja. Mendoj unë. Sigur debate dominojnë gjatë gjithë kohës. Po debate kanë ofendime, kupton, që në nisjet e këtij sezoni të Big Brother dukej sikur ata personazhet kryesorë dhe lufta do ndaj, po themi për çmimin e madh mes Romeos dhe Juliet. Është komentuar shumë në nisjet të këtij sezonit. Po tani duket sikur gara shkon edhe me debate shumë të forta edhe me personazhe të tjerë. Këto kohët e fundit debatet shumë të forta janë mes Romeos dhe Meritonit. Po, okay. Ti çfarë mendimi ke për këtë? A mendon që mund të ketë një finale të ndarë mes Romeos dhe Meritonit, që ata janë vërtet shumë të fortë përballë njëri tjetrit? Se di, ta shohim, është një format e sivjeshmi, sidomos që është i paparashikueshëm. Sidomos me mekanizmat e tij për ta përcaktuar që tani se kush do jenë ata dy të fundit, ata dy finalistë. Ti, zoti analisti, mendon? Të mendon dy të fundit? Sigurisht finale, atëherë Juli po, Romeo po, Heidi po, dhe pasaj mbetet midis Eglës dhe Meritonit. A e kuptojmë. Okay. Donald, me qënë se Eglën e kemi patur të këfimi pesë herë jo, ti çfarë mendon, ose brënda shpisë të Big Brother, nga gjithë personajët që janë aty, cilit doja jepje rolin e Eglës që ka patur, rolin e Klarës të këfimi pesë herë jo? Cilin do t'ja epja rolin e Eglës? Ajo kolegja e keqe, ajo kolegja që do të të pengoj që ti t'ja dalësh, ajo kolegja që është servile e shefit. Po, oke. Okay. Kuj do t'ja epja rolin e Eglës? Po, apo Eglës? Nga personajët aty brënda. Eglës. Jo, rolin e Eglës, Egla e ka bërë atë rol në filmin Peser Jo. Kuj do t'ja epja? Ka një personajë tjetër brënda shpisë të Big Brother që i shkon kjo rol? Që i shkon kjo rol? Francesca. Francesca? Yes, ajo që... I shkon, no? Që se marves, po i shkon. Mirë, se folëm gjëre gjatë tu për Big Brother, pak për gjërat të tjera, po do vazhdoj biseda pa tjetër edhe më gjatë se kaq. Ne jemi në fund të kësaj pjese me Donaldin edhe me Iliri, sigurisht që do jenë edhe në pjesët e tjera, po tani është momenti të ju përshëndes me muzikë shumë të bukur, sepse nash bashkuar Angela Peristeri. Kitesh në herë ma thuj pëse s'pon dë gjon. A ke besu në herë vërtet të shurin ton. Se kanë me t'pra t'y lotë mija, dhe kur tjetërën bërë që afon, do t'a jap zoti ty atë që meriton. Base ti një dit pëndohesh, prap të ku Para te e jam e vogël e pranoj.